Një mini, kështu një... 126, madhe. Me... Ndoshta s'kam numëruar ato të vogla. Një dekadë eksperiencë në treg, Desa Auto ka një shumë llojshmëri automjetësh që i përshtatet njëkohësisht nevojave familjare, personale dhe komerciale, duke përmbushur pritshmëritë e çdo klienti për makinën e ëndrave dhe sot ka sjell një sfidë shpejtësie për ju. Në derën e kuqe ndodhen disa kuti. Do t'i merrni dhe do të dilni për jashtë. Po, futeni kokën në. Ndodhen disa kuti, secili prej jush do të luaj rolin e një makine dhe duhet të transportoj kuti nga dera e kuqe deri jashtë në oborr. Në Leduoll do të vendoset një semafor i cili do ndryshojë ngjyrën her pas here. Në këtë mënyrë, lëvizja juaj do të jetë e kufizuar. Nëse semafori është i kuq, ju nuk mund të dilni në oborr ose të futeni në shtëpi nëse jeni në oborr. Nëse semafori është i jeshil, mund të lëvizni lirisht. Banori që transportoni pari 10 kuti, fiton. Me Desa Auto, udhtoj sigurt dhe në comfort zone. Tani, se cili duhet marri vetëm nga një kuti për udhtim, në qoftë se semafori është i kuq, ky është jeshil, ky është i kuq, vetëm po pramonu vesh, po të dera është mua bedje. Jemi në moment freeze. Jemi freeze. Siç në rrugë, në qoftë se je në trafik, i rri makinës tjetër mbrapa, domethënë nuk ecën. Si mendoni veten sikur jeni makina. Dhe duhet ta luajmë çik makinën, në kuptim un jam një makinë portokalli dhe Okej, vetëm se një pyetje ka unë. E gjithë friza është në living, se ne semaforin vetëm këtu e shohim. Po jo, ata që janë brenda do lajmërojnë ata jashtë është e kuqja, semafori kuq. Në qoftë se nuk e shihni nga xhami. Nuk është ngriva, ha? E marr vesh këtë. Mund t'i afrojeni semaforit. E zëm. Ajo dera, po dera është po. Ky është kryqëzimi apo? Për ne aty ndalo. Hyrja atje dhe hyrja këtu. Bravo. Okej. Dhe do lajmërojmë njëri tjetrin nëse jashtë jemi më shumë dhe baçi e zëm është brenda dhe shef semaforin thot është i kuq, mos hyni. Plus që ne mbrrim të shohim nga aty gjithë. Ku do i lëm? Një sekond, kutia do rrin atje ku janë dy shezlonë tani që do i largohemi çik të bëjmë vend. Dhe kë shkalla lartë, dhe i vendosim si që janë të naditura aty. Një edhe nga një. Është garë shpejtësie, kur jena me të kuqe, ndalojmë si makina. Dhe jena makina, jo njerës. Kështu që le të zbavitemi, le të bëjmë gjën. Në fillim shkojmë, bëjmë atë gati, heqim shezlonët. Me gongun, fillon gara dhe fitoft me i miri, duhet merrni nga një bluzë. Nga një makinë, nga një kuti. Nga një kuti. Mos marrim nga dytë. Jo nga dytë. Okej. Vetëm nga një. XL. Respektoni qarkullimin e rrugor, është shumë e rëndësishme. Mos kanë 2x. Tregoni veten çfarë shoferësh jeni. Mos t'ia lënë njeriu. Dëgjoni? Po, po. XL. Kanë 2x? Pat jo, s'kishte. Kjo është M. Medium.